Neki vašizmi. Dobro. Nalt nalrišći priz palatin balt tiranas. To se gzove dot. Nuk arive të shkelish as në si gjadete persisë, as në koltukët e italisë.
nuk arrive o mbret të kapardiseshe para pasqyrave. Nuk arrive të ashtë këtu as edhe një drekë me atë gjelardinën tënde. Ta vundru në naltë madhri, Emanuelte, Musolinte, ata që sa erë kanë ngritur doli për ty. Ta vunë, si arruan ata nash madrin deret që ke mërë? A nuk u dhe ti miqve tënd fashistë suksin, gjerë në Adriatik dhe o theme gjithë zemër, merë një shtëdoni dhe ndjejeni vetëm si shpin tuaj? A nuk ishe ti a ju që me një fjallë që të than fashistët u dhe lejë të apin ku të kishin qef zyra të fashës dhe futën në përburgje ata që deshin të të presin në ryshin? A nuk ishe ti në altë madhri a ju që u the fashistëve, amanet u shtërinë, amanet që të armatosni e të astërvisni me ustalarë tuaj të amam si për vete? Ha? Të gjitha i bere o mbret, po fashistët të engër në besë. Erdhën ata nga deti me vapor aeroplanë, dhe ty të avonë dronë. Ike, mbret, ike, dhe nuk e gëzove të shkretin palat që fashistët të angritën si peshkes për zdo gjetë që u kështë berë. Po s'ke që i bënë në ashtë madhëri, kështu që nga shkruar, mbretrit, anë mbretrit. Ja, pse nuk ma anë ata do të mua? Mua meken, meken që sot në palatin mbretëror u bë mbret. E, meke, meke, ku arrive. Linde ti na urë ku pilin vitën e ku shih një veçtrarë të zinjë. Babaj të roptua të rjetën në kazanë të Selenicës për të sjellën në shtëpi një shinik misër. Nëna nuk laharë papunuar që u gjaku të nëzirë të ty e të mbanë dhe shpirtin ton gjavë. Bota për ty meke ishte mali dhe kraba. Kalonje ti në fshat dhe në çdo hap që benje të dilte për para beu dhe gjandari, vjetari, zengjini dhe kamxhiku. Por ti meke nuk e ule kokën. Nuk e ule ti kokën, as kru anje kam zhikët, as kru flinje pa buke. Nuk e ule ti kokën, se me kokën nullur nuk u tunë kërka. As beu, as gjandari. As mbretje që fligari, as sinjori e perandori.
Zoga moj kumeće, zoga moj kumeće, primoj riture, zoga moj kumeće, zoga moj kumeće, ojde moj riture. On se pasa, on se pasa nes, ajde moj ljumite. On se pasa nes, ajde moj ljumite. Deke vaš izmicoke. Liri populi. Vitur me tuli. Vitur me tu lepe, o palumbite, o, vitur me tu le, vitur me tu lepe, o palumbite, o, vitur me tu le. E nisi mi kapa da ilekt maso tri mi Germanisa. Nuk pyete si njerë për malet dhe kalat e Shqipërisë. E kishe dëgjuar ti Hitler ndonjëherë zërin e karabinës sonë? Ha? Besoj të kesh dëgjuar se si i pritim ne edhe ushtritët tënde në këto vise tona. Apo jo? Mustaqe derë.
tam di se në nevoj tore o duqe ko këmali. Ku të vanë duqe, gjitha do t'ka pardisora në përsheshet e Romës. Para kalonin para te e këmi shëzintë, dhe ty të dukej se dridhe i bota, e ne shqiptarët zjenim vend ku të futeshim. Po? Të shkonte ndërmend ty o i vrarë se prente maleve tona do të bëhesh në vare për të futur ushtrin tënde. Ba! A ti në atë botën tjetër do të takohesh me bura nga të shkallës tënde, me komandant nga të të Romës, Sërbisë, Turqisë. Gjashtu si ti, kanë ardhur dhe kanë në koskat këtu. Thua ju, Mekja u dërgon të fala. Dhe letë mbajnë ca vënde bosh, për ata që elbe te do të duan të bëjnë ate që bëre tim në këtë vendin tim. Kurse për këte që po prehesh në nevojtore, më mirë mos të rego, se dhe mua Mekës më duket si shumë e rëndë. E rëndë, duqe? E rëndë? Buongiorno, Perandor. Që kemi? Më shikon me i natë se të zura krevatin? Ti që kur unë nise për të ardhur këtu, duhet ta kishe menduar këte.
se vërteti je perandor, po vjen dita që dalin perandorë, mbi perandorë. Dalin perandorë që ta zemë si unë, një pala që banë me opinga dhe hop, nuk e ke ditur ti këte? S'më besohet perandorë. S'më besohet se ne ty ta kemi thënë, që kur e shpallë vetën perandorë, dhe erdhe që nga Italia të nga shikosh si rojme si jemi me shëndet. Të kujtohet? Ti esnje në për Tiranën me automobil, dhe ju djaloshi që quaj Vasil Laçi, në emër të albanezve të përshëndeti me 10 shikokës. Ti atere i ke gjindosur në Italinë tënde dhe u betove se nuk do të linje gjepa bërë kundër atyre që të pritën me plumb kokës. Nuk e kishe keq se fundja ti ishe perandor dhe nderi ytë duhe vënë në vënd si u ka i e mbretërve e perandorve. Kam pasur edhe unë mekja 2 djemë. Trierë më të gjatë se ti. Veti mirë mbeve si vdekja dhe mi degdise në ishull e Italisë. Veç një gjën nuk dinje ti, perandor. Nuk dinje të theshe ushtarve, generalve të tëmë për para se të niseshin, që të mos gëzoheshin shumë se shkrepave të Shqipërisë është kudo një meke që po të gjeti me uniformë fashiste të del në rrugët me shpirtin. Hej, Gjuç, plak ma tuf. E more vesh kush është mekja? Ja ke dëgjuar në një emrin Itali? Do mos do, emrin do t'a ke shkruar në defter. Do mos do, emrin ma di. Ja unë jam mekja, me opinga lëpkure, me masat, kobure e vezme në bres. Unë ki dodja gazerma të ushtarë të zura, që në Sicili e gjerë në bradashesh. Kudo jam unë mekja, e kudo kam për të qenë, e ti do dridesh nga unë, e data ka për të të zenë, edhe zgjuar, edhe në gjumë. Pu, të pështy në suratë. Një palo burë dy plëmbë, një palo viktor, me dy gjisht këmbë, pu, fare e keqe. Tani jam vetë perandorë.